E me qëra fjala, unë jam artisti më i mirë ndër kryeministra. Dhe pa dyshim që kryeministri më i mirë ndër artistë. E dini që modestia nuk është pika ime më e fortë. Por më duhet ta pranoj publikisht se nuk do të isha ky që jam. Pa dikë që kujdeset për mua. Që më duron, më ndihmon me durim, që të bëjmë një njëri më i mirë, që ajo është Linda, bashkëshortja, gruaja ime. E cila e ka fituar deri më tani garën midis të dyve si artist, sepse ka krijuar dhe Zahon, që është një kryevepër. Për të cilin jam i sigur që do t'ishte gjeloz Linda e jo më unë. Thank you, and I must confess before leaving the floor. Faleminderit dhe më duhet të rrëfej përpara se të mbyll fjalën. Se me kaq shumë fjalime që kam mbajtur në kaq shumë raste, kur nearly never feel deeply emotional. Kur nuk jam ndjerë i emocionuar kaq thellë. Vendi parë që vizitova si njëri i lirë, jo si sportist që përfaqësonte një vend që nuk ishte i lirë. Por një vend ishte Greqia dhe Korfuzi. Nga Korfuzi, ku më pritën disa kushërinë të nënësime, fluturova për në Athinë, ku më pritën kushërinë të timeti. Jeta është e pa besueshme kur nuk ma kishte marrë mendja se do të pritesha në këtë palatë. Se do të vija me makinë me autokolon, dhe se mikpritësi do të ishte një minister i jashtëm. Që të them? Jam vërtet falenderues dhe mirënjohës.